Pas rreshjeve të dëborës, temperaturat e ulta po ndikojnë edhe tek fushatat partijake në shtetin Ajova, fundjavën para votimeve paraprake të 15 janarit. Ish presidenti Donald Trump anuloi shumicën e takimeve me zgjedhësit. Kandidatja republikane Nikki Haley do të shfrytëzojë takimet virtuale për të folur me votuesit. Votuesit më pak entuziast do të qëndrojnë në shtëpi dhe me entuziastët do të marrin pjesë në takime. Moti i keq nuk i pengoi disa votuesit që të merrin pjesë në takimin e organizuar nga guvernatori i Floridës Ron DeSantis. Votuesi jashtë Cheryl Weishet e sfidoi të ftohtin për të dëgjuar nga afër kandidatin republikan. Në fillim nuk ishte aq keq, por jemi mësuar me këtë mod. Ajo drejton një grup lokal republikan dhe thot se pjesëmarrja fizike në takim ishte e rëndësishme për të, sepse ende nuk e ka vendosur se cilin të mbështesë. Ndoshta nuk do ta di deri natën e votimit. Këto janë ndër rreshjet më të dendura të dëborës dhe temperaturat më të ftohta në Ajova që ndodhin në periudhën e votimeve paraprake për kandidatin presidencial, ndërsa shtrohet pyetja e ndikimit tek pjesëmarrja e votuesve. E panjohura që ndron tek pjesëmarrja e votuesve dhe se kë do të mbështesin. A do t'jenë mbështetjet e Trumpit aq besnik ndaj tij sa pritet? Profesori i shkencave politike në Universitetin e Iowa's, Tim Hagel, thotë se nëse sondazhet përkthehen në pjesëmarrje, kjo tregon vështirësinë e konkurrentëve të tjerë republikanë për të rritur vrullin e fushatave të tyre përballë zotit Trump. Nëse Trumpi vazhdon të kryesojë me 30 pika apo më shumë, duket shumë e pamundur që DeSantis ose Haley të jenë në gjendje ta mposhtin apo madje t'i afrohen, sepse në një farmase, ata po ndajnë votën kundër Trumpit. Profesori Hagel shton se sondazhet gjithashtu tregojnë se problemet ligjore të Trumpit nuk e kanë zvogëluar mbështetjen për të. Duke e patur parasysh pa ditë dhe gjyqin civil në New York, gjyqin për shpifje, shtetet që po përpiqen ta heqin atë nga fleta e votimit, për mbështesit i ti kjo nën kupton se atë po përsukutojnë politikisht dhe kjo ka efektet e veta. Por ka shenja lodhje në mesin e votuesve në Iowa. Pensionisti John Frank, i cili ka qenë polic, e ka mbështetur Trumpin më parë, por jo këtë vit. Ai po plaket ashtu si Joe Biden dhe duhet ta marrin parasysh këtë fakt. Ai kur nuk ka mësuar gjatë jetës së tij, veçanërisht në jetën politike, që ta mbyllgojen. Frank thot se mbështet zotin DeSantis. Cheryl Weishet thot se do të zgjedh me zotin DeSantis dhe zonjës Haley. Nëse Trump i zgjidhet kandidat, mos me llogarisni, por ai ende nuk është kandidati i përfundimtar. Deri në hedhjen e votës ka ndryshim qëndrimesh, thot profesori. Kjo është arsyeja pse ai thot se pjesëmarrja është thelbësore kur votuesit republikanë të Ajovës të mblidhen personalisht për të votuar për kandidatin e tyre të preferuar.